ndot me mua, zbulohet emisioni ri Luanës në televizionin Klan. Luana Vjolca do të rikthehet këtë sezon në ekran. Moderatorja i është bashkuar televizionit Klan, ku së shpejti do të nisë emisionin e saj më të ri me titull. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Luan do të me mua, lajmin e ka bërë të ditur vetë faqe zyrtare e televizionit Klan duke publikuar edhe pamjen nga prapa skenat ku Luana shihet duke punuar. Formati i ri i moderatores do të transmetohet të premteve mbrëma.